A bën të bëjmë dua në stil namazit duha? Po, një sikur se mbitëm. Namazit duha, do më thonë, bëhet në kone paradites, pasit të linë djeli mirë, dikon afer 20 minuta pas lindis e djelit filan, dhe më baran dikon afer 10 minuta apo 15 para se me hi koha drekës. Tër kjo kohë, nga kjo pikë, dhe kjo pikë është, është koha e namazit të paradites, quhet namazit duha, dhe pejgamberi sa më ka quhetur salatul awabin, namazi i atyre që janë të kthyer ka Allahut, të penduar, të ndëshuar Allah xhallahu, ka sevap të madh dhe ka vlerë të madhe ky namaz. Kush e fal dy rekate ka sevap, katër e fal, din të tre rekate është domthonë numri i namazit duha, dhe nëse një do me bëu dua në sejdë lutje, nuk prish punë në këtë namaz me bëu dua.